Siti largosh, ankthet edhe brengat. Prej shkasheve më të mëdha për mes të cilave Allahu i largon ankthet edhe brengat, janë shpeshtimi i përmendjes së tij, dërgimi i salavateve mbi pejgamberin dhe leximi i shpesht i Kuranit. Pra të gjitha këto janë prej shkasheve të hapjes së zemrave dhe largimit të ankthëve e brengave. Andaj, shpeshtoje përmendjen e Allahut, salavatet dhe leximin e Kuranit, së bashku me kërkim të faljes e pendim për mëkatet e bëra. Ki kujdes nga të gjitha mëkatet, pendohu shpesh nga çfarë ke bërë prej tyre, dhe do t'i gëzohesh hapjes së zemrës dhe heqjes së ankthëve e brengave. Bindja ndaj Allahut dhe të dërguarit të tij është metoda më madhështore për hapjen e zemrës dhe për largimin e çdo gjëje që të dëmton e shqetëson.